Përshëndetje të gjuhës të dashur. Gjatë këtyre minutave transmetim, do të ndalemi të kushtojmë më shumë rëndësi shëndetit. Në studio jemi me doktorin e mirënjohur Petrit Leka, dhe sot kemi zgjedhur të flasim mbi higjienën tek fëmijët dhe lidhjen që ajo ka me shëndetin. Përshëndetje doktor, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjetëm. Me fillimin e shkollës, të gjithë duket sikur e kthejmë vëmendjen tek fëmijët. Cilat janë disa nga rregullat e higjienës, të cilat ndihmojnë në ruajtjen e shëndetit të fëmijëve në shkollë? Po, kjo është një temë aktuale, për arsye se ndodhemi përballë dy problemeve. Në radhë parë, ne na duhen fëmijë të shëndetshëm, por na duhen edhe fëmijë të ditur. Për arsye se dihet që e para për çdo njeri është shëndeti. Edhe thuhet, mendje e shëndosh në trup të shëndosh. Por dihet që njeriu si një qenie e lartë udhëhiqet nga një vëmendtari e dedikuar e intelektualizuar mendore. Dhe që kjo të realizohet në përputhje me si kërkesat individuale, ashtu dhe kërkesat e shoqërisë për njerëz të ditur dhe të shëndetshëm, duhet ditur edhe disa rregulla të ruajtjes së shëndetit. Dhe ajo që merret pikërisht me ruajtjen me zbatimin e këtyre rregullave, përpunimin dhe studimin e tyre, quhet higjienë. Pra shkenca që merret me studimin e këtyre rregullave. Pra që ka pak më gjurë nga që jemi mësuar ne ta dëgjojmë, higjienë vetëm atë kuptimin e ngushtë. Është shkencë dhe shoqëria që ka ecur përpara, shoqëria njerëzore, perëndimi për shkak të ka ecur përpara, është pikërisht se i ka kushtuar një rëndësi të madhe zbatimit të këtyre rregullave të higjienës së ruajtjes së shëndetit, qoftë ti fizik, qoftë ti mendor, dhe nga ana tjetër, përpunimit metodave të dhënies së diturisë. A mund të na tregosh se çfarë bën pjesë tek higjiena si shkencë, pra me çfarë merret shkenca e higjienës? Pra, higjiena është pikërisht studion masat e ruajtjes së shëndetit. Kjo ndahet në higjienë individuale dhe higjienë kolektive, meqense njeriu jeton dhe vetëm, po jeton në shoqërinë, në kolektiv. Për shembull, jeton në shkollë, ka një klasë e cila mund të ketë 40 nxënës. Duke filluar që nga çerdhe kop shkollë, shkollë fillore, shkollë e mesme, që ka të bëjë me adoleshencën, që është një periudhë shumë e rëndësishme e jetës së njeriu. Të dinamike. Dhe vazhdon pasaj në universitet. Por me vitet sa më poshtë, aq më shumë kujdes do nga të tjerët. Duke u rritur pasaj njeriu bëhet fiton kulturë dhe kulturë shëndetësore dhe përgjegjësia bie mbi të dhe përpiqet ta ruaj vet. Por prap njerëzit priren edhe nga neglizhenca. Sa thuhet që njeriu është i pakujdesshëm në dy drejtime, në drejtim të shëndetit dhe të kohës. Pra, nuk kujdeset për shëndetin, ne i themi për shëndetin një të riu, mos pi duhan, sepse të dëmton shëndetin, edhe shkruhet dhe në gazet, që pirja duhanit, da që më të e për në moshe dhe reja. Jo, a i vazhdon të pi, kjo është neglizhencë në shëndetit të ti. Dhe kur a i, me kalimin e kohës, që aftësit mbrojtëse të trupit të njeriut, bien, sëmuret, sa kushton tani sëmundja. Që e prish gjithë atë mundim që i ke bërë ti për të jetuar një jetë të lumtur. Po një jetë të lumtur pa shëndet nuk ka. Pra, në këtë pikë njeriu tregohet i pakujdesshëm. Po kështu dhe me kohën. Humbet kohë të tërë në probleme të kota, qoftë në muhabete, qoftë në këto lojrat që bëjnë elektronike. E të tjera, pra nuk e arxhon kohën në mënyrë produktive. Këto janë dy gjërat kryesore që njeriu është neglizhent, të cilat dëmtojnë dhe shëndetin e tij, por edhe aftësitë e tij pasaj për të jetuar. Sepse me rritjen, njeriu merr përgjegjësi individuale, të mbajë veten, të mbajë familjen, të kryejë detyrat në shoqërisë. Por kjo ka të bëjë me edukimin e tij që në fëmijëri. Bile thuhet që edukimi apo kujdesi për shëndetin fillon që në barkun e nënës. Po. Pra fillon që me kujdesin ndaj nënës shtatzani, se ajo të ushqehet, si të vishet, si të pushoj, si të kryej aktivitet, si të ruhet nga mbilodhja, nga streset, nga shqetësimet, se gjitha këto ndikojnë. Dhe deri pasaj me lindjen, por me qenë se jemi tani në muajin shtator që ka filluar shkolla, po merrim vetëm me shkollën. Po marrim tani rregullat e higjienës individuale. Ato fillojnë që nga në radhë parë njëherë me bioritmin e jetës, që ka të bëjë me gjumë, pra zgjimi, gjumi dhe aktiviteti ditor. Po. Për shumë gjumi. Gjumi është njeriu ka një cikël 24 orësh. Dhe kjo ndahet në ditën dhe natën. Nata për gjumë, dita për punë. Ose po ta përkthejmë, nata për gjumë që është dhe një çlodhje dhe dita për mësim. Po. Se detyra kryesore e fëmijës kjo është që të mësojnë në shkollë, nga momenti që futet në shkollë. Mënyrë që të bëhet i ditur për veten e vet dhe për
shoqërinë. Dhe thuhet, për shembull, Hugoi ka thënë që dy janë nënpunësit kryesorë të një kombi, të një shteti, është nëna dhe mësuesi. Nëna i jep jetën, edhe e bën gati për shkollë. Me fillimin e shkollës është mësuesi i cili e bën taft për të jetuar. Por që të kryejnë këto detyra të gjitha duhet ruhet shëndeti. Për të ruajtur shëndetin tani fillon që nga pasërtia që thot populli, që nuk kupton, larja e duarve kur zgjohesh në mëngjes dhe para çdo pune. Larja, pastrimi i trupit pra. Vet uji, qoftë kur pastrohesh, vet me freskinë e tij e jep energji trupit njerëzit. Prandaj nëna duhet ngulin këmbë që kur fëmia zgjohet, menjëherë ti ta mësojnë që në femini, që ai të lahet, të pastrohet. Se ka fëmi të cilë të hanë mëngjesin pa larë duart dhe fytyrën, pa larë këmbët, pa larë... Kjo, jo vetëm që ai nuk e shijon ushqimin që duhet, por mësohet keq, sepse kjo krijon dhe vullnetin. Mbase nuk e kalon atë procesin e zgjimit, si po, duhet. Por ama, vonë, për shumë kam lexuar në një libër të një mjekeje vieneze, që vetëm me ujin janë shëruar shumë sëmundje. Sepse perëndimorët shumë vite përpara e kishin për larjen vonësh fut larja nga ta. Vetëm kur u dorën sëmundjet në Venecia, këto sivilis sëmundjet gonoreja e këto, atëherë kushtuan rënsi larjes, se përpara kësaj nuk i kushtonin rënsi. Me këto vite, si në çdo shkencë tjetër, dhe higjiena ka bërë përparimet e saj. Dhe zbatimi normave të ruajtjes së shëndetit lidhet pasaj në krijimin dhe të vullnetit, të sjelljeve pozitive të fëmijës, i cili mëson që sa po zgjohet, kur arrin se është i rritur, të pastroj veten, pra mëson veten me një shprehje pozitive, që ruan pastrimin, merë energjin dhe shijon ushqimin pasaj mas larjes. Bile është mirë që edhe fëmija, që në fëmijë vogël, është mirë ta pi një gotë vogël me ujë. Sa po zgjohet. Pasaj sa po zgjohet, sepse ajo pastron në gryku njeriu gjatë natës, qoftë për ata që flen me gojë hapur, qoftë për ata që flen, krijojnë mikrobe, sidomos në faringë, në rrenjë. Këto mikrobe tani zhvillohen duke pirë ujë, këto shplahen dhe përshtyma ka vlerën e vet, por këto shplahen është celula që vaditet. Dhe kur vjen në stomak, ndihmon dhe stomakun tani, në ditë kohë ndikon të prodhohet dhe acidi kloridrik i stomakut, i cili i djeg tani këto mikrobe. Dhe nga ana tjetër, vetë qelizat marrin ujë, se në ujë zhvillohet jeta. Aty ka lindur dhe aty zhvillohet. Pra, mësimi një sjellje kaq që duket e parëndësishme në pamje, ka shumë vlera shëndetësore. Në realisht që ka etike. Po, në sa mirë ta mësosh, ku e vini mrenë e këtë? Për shembull, po ta vjerë në shkollat me konvikt. Po kështu dhe në ushtri, apo në shkollat ushtarake. Nga atje binte buria, dhe buria të shojë me njerë njëzit dhe gjë e parë që bënin, fillonin një vrap, dhe me njerë fillonin pastrim, para se të vinin pasaj të regulonin shtratin e tyrë dhe të hanin ushqimin. Dhe ushqimin hanin me një oreks, të madhë. Dhe po të shikojë ishin të gjithë shëndetshëm, dhe përballonin të gjitha punët që kishin. Me qënë se jemi të kushimi, shpesh shohim që fëmijët po prirën kohët e fundit që të hajnë gjëra le të themi jo të shëndetshme, jo patetina, ushqime fast foodi, çokoladat nga më ndryshmet. Cili është regjimi ditor që duhet të ndjekin fëmijët për të ruajtur shëndetin, dhe për të pasur rezultate sa më të larta mësime? Pra, një nga elementët kryesor të ruajtjes së shëndetit është dhe ushqimi, sepse nëpërmjet ushqimit merret energji. Pa. Dhe qelizat, se dihet që trupi njeriu përbëhet nga qeliza. Qelizat përbëjnë indet, indet përbëjnë organet, organet sistemet, se krijohet të interesi njeriu. Të gjitha këto duan energjinë e tyre. Dhe kjo energji merret nëpërmjet ushqimit. Tani nuk merret siç e ham ne fasule për shembull, apo pa ajo përpunohet. Po. Karbohidratet kalojnë në njësinë e tyre bazë që është 6 glukozë monofosfati i themin. Njësia bazë e glukozës. Yndyrën atë acide yndyrore, proteinat aminoacide. Të gjitha këto zbërthehen në stomak dhe thithen nga zorët. Pra këto duhet merren. Po si të merren? Që të merren këto, duhet që njeriu të ketë një oreks dhe ti serviret një ushqim i mirë. Në radh të parë njëherë këtë shembull të japin vetë fëmijë, prindrit në shembull tyre vetjak, sepse fëmia shikon se sillet prindi. Sigurisht. Në rast se prindi çohet më njëherë, fillon punët me rrëmujje, me rrëmbim. Dikush pi duhan, dikush pi kafe, ose sa në fare mëngjes, edhe fëmia pak a shumë i merr këtë zakon. Por, pra, nëna, që nuk kupton, të zgjohet gjysmë ore përpara fëmijës, ta ketë përgatitur ushqimin e ngrohtë,
se duhet ushqim i ngrohtë, i lërshëm, dhe të ketë brenda dhe karbohidratet dhe yndyrnat. Domethënë të ketë brenda dhe vezën, apo gjizën, apo petullat që zakonisht pëlqejnë ata në mëngjes. Pra gjëra që dhe fëmia i pëlqen, fëmia pëlqen reçelin, e pëlqen të ëmblën. Dhe ajo i jepet. Por kjo e kombinuar dhe me një diçka të kripur dhe me ushqim që të ketë fibra. Pra, të kombinuara këto, por duhet me domosdo. Këshëra është shumë e mirë, por duhet gjem një mënyrë si t'ja u bëjmë të dashur fëmijëve. Atëre që të bëhet të dashur, zgjohet përpara, e përgatit këtë, por në çdo kohë zgjon dhe fëmijën, i cili të marrë, të pastrohet, të rregullohet, të bëhet pijet ujin dhe po dhe fëmia pra duke zgjuar gjysmë ore përpara prindi dhe fëmia duhet zgjohet gjysmë ore përpara që të hajë mëngjesin, mbasi ka bërë pastrimin individual. Dhe ngrënia e mëngjesit jep energji atij, shkon me energji në shkollë, shkon me humor. Dhe është më në gjendje që ta përvetsoj programin që bën mësimi. Dhe sërish të kthehemi tek mendja shëndosh në trup të shëndosh. Mendja shëndosh, aq më tepër tani në kushtet kur stresi është rritur. Tani për të vajtë në shkollë për shembull, do që nga kombinati të vesh do edhe një orë. Po. Me trafik, me zhurma. Mendo tani një fëmijë që s'ka ngër mëngjes. Në gjithë këtë rrugë. Shkon në shkollë, atje duhet të haj diçka ose të blej nga këto ushqimet e thata. Po nuk e ka pra atë energjin e duhur që fëmija edhe të profesoj, por dhe të rritet, se fëmija do të rritet dhe fizikisht. Duke u rrit fizikisht, duke marrë dhe energjin e duhur, atëre bëhet dhe i shëndetshëm, i aftë për të mbrojtur nga smundjet, rritet fizikisht në sipas periudhave të moshës që ka, në gjithë kohë dhe mësimin e programon më mirë, nuk është nervoz, po të vëshretje, dhe fëmija kur është i pangrënë është nervoz. Plus që fëmijët vetë nga natyra ka një negativizm. Kur i thua, atëre saj, atëre duhet të requr në mënyrë, duhet pra një trajtim kompleks nga prindrit, po këshu dhe vetë mësusit, duhet të bëjnë këtë propagandë ose këtë mënyrë të edukuari për t'i porosit fëmijët me këtë formë. Sigurisht, jeta ka halle, ka probleme në familje të ndryshme, jo sëmundja, por duke u bërë kjo shprehi, fëmija e bën vetë pasaj këtë zgjedhje. Edhe në varësi të kënaqësisë që ai ndjen, ndjek atë që e kënaq, se fëmija e ka këtë veçori. Edhe nga ana biologjike, fiziologjike, që shkon tek ajo që e kënaq, nuk shkon tek ajo kur është fëmijë. Po. Pra, është më i prirur për të mësuar shprehi pozitive sesa ato negative. E parë, ditët e para kërkon kujdes. Dhe thuhet që kur një veprim kryhet 23 ditë rresht, krijon një shprehi pozitive dhe s'ka nevojë më pasaj për të rritur dikush për ta edukuar. Tjetër sa duhet të kenë kujdes. Për shembull dihet që thonjt janë burim mikrobesh. Sigurisht. Këto thonjë i fut në gojë dhe ndryshon raportin se dhe mikrobet kanë është një degë që quhet mikrobioma e çdo njeriu. Ka bakterie të dobishme dhe të dëmshme. Raporti i tyre krijon shëndetin. Por ato ekzistojnë. Atëherë në rast se ne fëmijës nuk e presim thonjt, gjithë të mikrobe shkojnë në një sasi më shumë se ç'duhet. Se prandaj thuhet që të zhvillohet një sëmundje infektive nga mikrobe, duhet të jetë mikrobi, por të jetë në sasi dhe në virulencën që ai ka. Dhe të ketë dhe imunitet të ulur njeriu që i merr. Atëherë duke mbar këto rregullat, po kshu higjiena e gojës. Goja, jo vetëm që ka nëpërmjet dhëmbëve, përshtymës, në gojë fillon përpunimi i ushqimit. Aty ndihet shija e ushqimit. Thaj, e gjene e gojës ka të bëj shumë. Pra që nga mënyra e mësimit fëmijës si të pastroj dhëmbët, me fushën e dhëmbëve, në mbrëmje dhe në mëngjes, mbas ushqimit, para fjetjes dhe mbas ushqimit, dhe nga ana tjetër dhe kujdesi për kur ndaj tyre, prindrit, shkollat kanë dentist, bile, i cili bën kontrollin. Si rregull, është parandalues, sepse tek fëmijët ka një veçori tjetër. Janë disa dhëmb të cilët nuk ka ardhur koha për të rënë. Po të katoj fillon prishja nga çrregullimi i higjienës. Stomatologët kur ka shenja për infeksion e pastrojnë e drenojnë. Prandaj ka mundësi dhe kontrolli tek dentisti, por dhe mbajtja pastër higjiena e gojës si quhet. Ushqimet që duhet jenë të pastra, të lara, të gatuara mirë, jo të ndënjura. Për shembull, dhe ushqimet e frigoriferit nuk duhet t'i kalojnë 3 ditë, se ka disa që i mbajnë përdorimi në raport pasaj, sigurisht janë karbohidrate, proteina, yndyrna dhe kripra dhe ujë. Të gjitha këto duhet të kenë një raport të saktuar. As kripa nuk duhet të tepërohet, po as ëmbëlsirat. Po jo pa ëmbëlsira, po nuk duhet të tepërohet. Aq më tepër për fëmijët që kanë predispozicion për obezitet, që kanë prindër të shëndetshëm,
apo dhe juve derisa të vjen në shkollë kanë ngrënë shumë akullore, çan këto ushqimet fast food. Te këta duhet vënë kufizimi në këtë moshë fëmia dhe kupton dhe arrin që ta disiplinosh. Zbatimi tre vakteve të ushqimit ka të bëj shumë. Për shembull, çdo tetor, çdo 6 deri në tetor, fëmia duhet ta marrë patjetër vaktin kryesor dhe midis tyre një ushqim të vogël. Mes vaktit. Po. Kjo është dhe për ushqyerjen. Për sa i përket veshjes, dhe veshja duhet e pastër. Që nga këpucët, sepse këmba është pjesa më delikate e fëmijës. Në kohën me lagështirë, duhen këpucë me të trasha, që të pengoj futjen e ujit, të mos jenë të shtrënguara që të pengoj qarkullimin e gjakut, të krijojnë ndjeshje të tepër të këmbëve. Pra, çdo pjesë e trupit ka nevojë për higjienë në vetë. Po kështu syt janë shumë të rëndësishëm, sepse dhe tek syt ka shumë problem në moshën fëminore. Ka disa fëmijë të cilët nuk shikojnë dot afër. Kjo quhet nuk shikojnë dot larg, kjo quhet miopia. Ka fëmijë të tjerë të cilët nuk shikojnë dot larg, quhet hipermetropia. Ka të tjerë që kanë syt devijoj, kjo quhet strabizmi. Ka të tjerë që e marrin perceptimin e shikimit me pika-pika, jo të formë të plot. Për gjitha këto kërkohet konsulta me okulistin. Kur prindrit apo dhe mësuesi shikon që fëmia afron shumë kokën te tavolina për të shkruar, duhet patjetër ta është një shenjë alarmi që është një shenjë që ka çrregullim shikimit dhe sa më herët filloi korrigjimi, aq më herët ndodh dhe shërimi. Pra, duke përdorur syzet që në fillim, ne mund të evitojmë dhe shikimin. Ka disa rregulla shikimit pasaj që në një kohë caktuar i mbyll syt për 3-5 sekonda, ja, e lëviz kokën majtas djathas kur ka lodhje. Aq më tepër tani që fëmijët që të vegjël kanë filluar të punojnë shumë me celularin, po me pajisje elektronike, me kompjuterin, me televizorin, të gjitha këto e lodhin syrin, muskujt e syrit dhe çojnë deri në probleme. Pra janë gjëra që duhet të kemi kujdes në pastaj përsa i përket në rangun e këtyre problemeve, doja të pyesë cilat janë përveç këtyre që sapo thatë. Cilat janë disa nga problemet që po vijnë rres fundmit tek fëmijët, sidomos tek fëmijët e vegjël, e themin në moshë shkollore, pa kaluar në gjimnaz. Tek fëmijët e vegjël kjo po vihet re, duke qenë se marrin informacion shumë të madh, sidomos nga pjesët elektronike, nga celularët dhe këto. Fëmijët po mbyllen vetvete, bën nervoz, janë të papërqendruar. Madje kemi dëgjuar edhe termin e autizmit virtual. Po, pikërisht ky autizëm virtual. Ose jo vetëm që gjatë ditës, por rrin edhe vonë natën me celular, sa po krijohet. Po krijohet njeriu i natës thuhet, i cili rrin natën zgjuar dhe flet ditën dhe ha mëngjesin drejt bashk. Këto e rregullojnë shëndetin. Si atë fizik, pra, po sidomos atë mendor. Që na përmendët në fillim, kjo lloj sjellje e dëmton ndjeshëm. Për mendimin tim është një problem i madh shoqëror, familjar, që duhet ta kenë të gjithë. Do të një farë bileteri dhe pedantizm. Vajti ora 10, fëmija do tjetë në gjumë. Po. Vajti ora 6, ose ja maksimumi, se shkollën ndoshtë a fillojnë dhe një qikë më vonë, tani. Po. Pra një orar të saktuar, që të realizojë ato, do të azjosh me zile, apo të tundish, apo të lash. Sa i të kryoji, se po kryoji zakonin pozitiv, zjojët veta i vëse. Të ndajet koha, mësim pushim. Shumicën e gjereve ata i bin dhe në klasë, po me disa mësus që kam biseduar, e vrejnë këtë, janë të papërqendruar, thonë në mësim. Ma di praktikiteti është ndër, nuk dëgjojnë, ankesat më të shpesht atë mësusve. Kjo, mirë po kjo të qonë jo, vetëm në shëndetin që dëmtohet, por do dalin kuadro njërës të paft nesër, po të përbalur këti zhvillimit të math, ku ka esur bota, ku ec shkenca dhe këto. Sepse gjerat mësojnë hap mbasapi, nuk mësojnë gjitha njërshi. Ta zem që do vjen klasë 4, se thon disa, lele se është i vogël të bëj si çdo. Po kur të vjen klasë 4, ai është në gjendje tash të plotësoj mungesat që ka pasur gjatë. Sigurisht. Ose është në gjendje ta rregulloj shëndetin e tij ai kur ka krijuar këto vese apo shprehje negative? Aq më tepër në adoleshencë, se duke mos u mësuar me një vullnet, me një disiplinë dhe me shembull pozitiv, ai kur shkon në adoleshencë, që shkolla e mesme dhe nga 8 vjeçaria, atëherë ka krijuar fillojnë të tjera vese pasaj, fillon duhani, fillojnë delinkuenca trinore. Fillojnë këto kërkesa trinore që po bën, janë të përparuara pak tani. Të gjitha këto e çrregullojnë e humbasin përqendrimin e fëmijës që të përsoj programin. Programi vjen duke u rritur. Atëherë është në gjendje ky fëmijë
të, sigurisht ka fëmijë që janë talentuar, që kanë kujdes prindëror, por arsimi kërkohet të jetë i të gjithëve. Sa më shumë njerëz të edukuar të ketë një kom apo një shtet, aq më i përparuar është. Në të gjitha degët janë të nevojshme. Themi ne pse kemi këto probleme në ekonomi? Sepse ekonomistët nuk janë aty ku duhet. Pse këto probleme nga ana psikologjike? Pse kemi të shtuara sëmundjet nervore? Pse nuk kemi harmoni në familje? Pra arsye se vete ai buriri sa po martuar erë gjithë kohën jashtë, nuk merret as me fëmijët, as me familjen. Prish pa kuptim se ka filluar duhanin, pijet, mund të fillojë dhe droga. Të gjitha këto vinë nga që shëndeti mendor i tyre është dëmtuar. Dhe dihet që këtë botë e mban gjallë kënaqësia. Dhe dy janë kënaqësitë kryesore, kënaqësia e ushqyerjes dhe më vonë pasaj kënaqësia tjetër e riprodhimit të jetës njerëzore nëpërmjet krijimit të familjes. Në rast se këto ndjenja nuk edukohen mirë, atëherë ngjenden të çrregullt. Edhe sot gjen nga të dy krahat, ndoshta pasi domos nga djemt, 35 vjeçar, 40 vjeçar, beqar. Pse jam mirë kështu? Jam mirë kështu, po familja ka rolin e vet. Dëmtohet shëndeti. Se ne për këtë po flasim sot. Dhe ka të bëj shumë, sidomos nga klasë e parë deri në mbarimin e shkollës mesme. Shkolla mesme është shkolla formuese e karakterit të njeriut, e vullnetit të tij, për ta bërë të aftë të pasaj që në universitet të punojnë në mënyrë të pavarur dhe të realizojë objektivat apo programin që ka. Rëndësi e madhe do të jetë edhe edukimit fizik. Pushimi në natyrë, në hapësirë. Që në fëmini, para t'i lesh fëmijës kohën që të lozi me shokët e vet në obor, me lodrat që ai ka, a që më tep kur janë të programuara, po kështu dhe në fundin e javës, duhet është mirë të programohet një lëvizje në pyll, në fush, në shëtitje. Tani mundësit janë me mjetë të shkon në fshat, se dhe jetë e fshatit ka hapsiren, ka ajrin, ka... Sigur e bashkojnë me natyren, ma do natyrshmëri njërzore. Pa, sigurisht, jo vetëm ka një kënaqësi, ka një shikon të tjera gjera, çlodhet, se sistemin e vërë lodhet shumë në për qytete, me këto që thamë, stresi i jashtëzakonshëm, informacioni madh që merë në qënë këto TikTok, rjetët sociale, që aty që fa nuk shkruhet, se mediat tani abuzojnë dhe ato nga pushteti, që thonë jemi pushteti 4, që fa pushteti, dhe që fa nuk shkruhet. Mirë po fëmija tani nuk i bëndo seleksione, që të lezoj atë që duhet dhe atë që zduhet. Më tepër që filtrat e internetit nuk funksionojnë si duhet. Pikrisht, aty thuhet që nuk lejohet për fëmijë të kësaj moshe. Po, por nuk ka filtra që të ndaloj. E shtyn kurioziteti atë që të shikoj atë që s'duhet. Si rregull nuk duhet që një fëmijë të ketë akses fare, pra interneti i tij duhet të jetë i kontrolluar. Duhet të jetë i kontrolluar. Sa ne kemi dhe një lutje në që themi o Zot, na mbron nga dia e panevojshme. Sigurisht. Për shumë një fëmijë nuk ka që duhet një diçka që i takon një moshe të kaluar. Aq më tepër kronikat e zezat televizioneve, ato shkaktojnë stres tek fëmia. Ato na duhet edhe ne të rriturve, jo më fëmijët. Edhe ne po të shikosh shumë njerëz janë të dëshpëruar, të trishtuar, pesimist, se jeta ka plot halle. Po sa bën pesimizmi dhe dëshpërimi që e dëmton shëndetin. Sa deri dhe në sëmundje serioze, kur ndodhin fatkeqësi të mëdha, humbje të mëdha, lajme jo pozitive, tek fëmia duhet të predominojë lajmi pozitiv që i sjell gëzim, që i jep frymëzim, që i jep energji. Të kombinuara të gjitha këto na garantojnë një shëndet të mirë për njerinin të shëndetshme dhe më vonë pasaj për njerëz të aftë për ta mbajtur familjen dhe vendin e tyre. Nuk e dini rasti përmbledhësi, duheni që të na thoni, ndoshta ndonjë këshill për prindrit? Këshilla ime do të jetë kjo, pavarësisht nga punët e mëdha që kanë, derisa fëmia të fillojë universitetin, do një kujdes të vazhdueshëm në mënyrë të edukimit të tij, të shprehjeve pozitive dhe të dhënies së ushqimit, energjisë së tij, të ndikojë në shëndetin e tij. Pra duke u rritur shëndetshëm dhe duke u edukuar me shprehje pozitive, prindi s'do ketë më probleme me fëmijën e vet. Sepse ai në rast ai bëhet i aftë, edukohet pozitivisht, nuk të vjen vonë në shtëpi për shumë që janë problem për prindrit. Ku vajti vajza, ku vajti djali? Po. Kur fëmija është edukuar që ta kontrollojë kërkesat e tij. Për ato kërkesa që janë të dëmshme, nuk ka pse që për hatër të shoqërisë të ndezi duanin. Dhe sot gjen edhe në lokale vajza të reja që ndezin duan. Është ai konformizmi social. Po pra, sepse është të bëjë dhe unë imitimi. Po. Por familja duke edukuar, e ndihmuar dhe nga shkolla ose të dyja bashkë, arrin të krijojë një njerëz të tillë, të shëndetshëm fizikisht, të shëndetshëm mendërisht dhe të aftë për shoqërinë dhe për veten.
Doktor, shumë faleminderit për këshillat dhe kohën që na kushtuat ne dhe dëgjuesve tan. Faleminderit dhe juve. Dëgjues të dashur, faleminderit që na ndoqët. Mirë dëgjoshim në emisionin e radhës.